Dhembshuri ndaj tij. Po me këto veprimet që bën janë të padurueshme dhe të patolerueshme. Mora vesh po më thonë. Po mbasi me ty ai është i vërtetë, ti ke drejtën tënde. Orizi ka edhe një gjë që Shumë mirë mbrëm. Unë mërzita nga ajo gjë e epiteteve. Pse? Para për arsye të mia. Po, ai të sulmoi ty të epiteteve njëherë. Po, gjithmonë e kemi sulmuar njëri tjetrin, kur s'kemi qenë dakord. Po tha dhe një gjë të vërtet, që unë e di që shumë prej këtyre e ndjejnë në këtë shtëpi. Se jemi për të bërë lojë, ne këtu jemi për të dhunuar. Kush është njeriu më tërheqës në shtëpi? Po. Po. Unë e di që energjinë e mirë kam. Po. Për këtë jemi. Se kështu na thonë, bëni kështu, dhunoni, unë s'po dhunoj, po, gjithsesi le të më, le të më nxjerr publiku. Se tu dhunu s'jam. Shiko. Pastaj, kaloj këtu. Le të më nxjerr ai publik që shef atje jashtë, i nderuar, i respektuar qoftë, le të më nxjerr. Unë këtu s'po bëj ça po më bëhet, se po të bëja ça po më bëhet, këta këtu do ishin gjithë në gjumë letargjik. S'po bëj ça po më bëhet unë këtu. Se të bëja ça po më bëhet unë këtu, ua. Këta do ishin gjithë në gjumë letargjik. Me radhë. Do ishin në gjumë letargjik këta këtu. Bëja unë këtyre, unë jua bëj 1000 fish mos zemrat e mia. Ai mendon që jeta është Big Brother se ka qenë shtator që shkon sa në një Big Brother në tjetrin. Sa në një Big Brother në tjetrin shkon ai dhe mendon se jeta është Big Brother. Po kam për ta prit me ceremoni. Se mua nuk më ka gjujt në fytyrën time të bukur dhe mbreslënëse kush ka pas ato aty që rrim varë me më gjujt. Nuk do më gjujt ky pinxhi. Po, po, është dhe Miki.